arritja e frikshme e shifrave të personave të infektuar në të gjithë territorin e vendit ka bërë që qeveria të përshtat spitalet rajonale në spitale Covid. Kështu ka ndodhur edhe me spitalin e Korçës, i cili ka një kapacitet prej 54 shtretërish. Këtë ka konfirmuar për Euronews Albania vetë drejtori i spitalit. Në qarkun e Korçës janë 900 persona aktiv, nga të cilët 100 janë punojnës të sistemit arsimor. Rritja e numrit të infektuarve në Shqipëri, si dhe mungesa e kapaciteteve në kryeqytet, ka bërë që qeveria të përgatisë spitalet rajonale për t'i kthyer në spitale Covid. I Korçës bëhet spitali i tretë rajonal pas Vlorës dhe Durrësit, që një pavion i veçantë do të funksionojë për të prekurit me Covid. Këtë e konfirmon për Euronews Albania, drejtori i spitalit rajonal të Korçës, Litjan Broka. Korça ka një pavion i cili do ta vërë dispozicion të Covidit, që është pavioni i sanatoriumit, i cili ka kapacitet si fillim prej 54 shtretërish, të cilët do vlerësohet të gjithë, do investohet, do rregullohen, do mundësohet që parametrat të jenë sa më optimale për trajtimin e kësaj sëmundje. Broka thekson se për përballimin e situatës ka në gatishmëri personelin e mjaftueshëm mjekësor. Për kushtet e tanishme dhe për këto kapacitete, ekziston stafi mjekësor i cili mund të bëjë dhe trajtimin dhe diagnostikimin, por kjo varet gjithmonë si nga situata është dinamike dhe gjithë shpresojmë që këto kapacitete të jenë të nevojshme dhe të mundet të japin maksimumin për personat që do trajtohen. Në përgatitjet e fundit, kur pritet që spitali rajonali Korçës të certifikohet si një spital Covid, duket se ditën e dëshme një numër i lartë persona që janë paraqitur pranë këtij spitali për të kërkuar për kujdesje, duke dyshuar se janë me Covid-19, janë të infektuar, e duke mos respektuar kështu këshillin e Ministrisë së Shëndetësisë për telefonuar numrin 127. Po ashtu alarmante janë edhe shifrat e qarkut të Korçës. 900 persona janë ende aktiv me Covid-19, ku 100 prej tyre janë mësues duke shkaktuar kështu probleme të mëdha në institucionet arsimore.